Kryetarit të Ferizajt i vjen edhe një urdhres për të aktuar në vendin e punës drejtorin e qendrës e mjekësis familjare në Ferizajt, doktor Aslan Bajramin. Kësaj radhe është gjukata themelore në Ferizaj, e cila detyran kryetarin Muarem Sfarqa, që brenda 7 ditësh ta krye i këte obligim, ose në të kundërtën do të gjobitet nga gjukata me gjobat të para para për mos batim të urdrit të gjukatës. Gjukatat e milore në agdendimin e vetë, po ashtu e detyron të parin e Ferizajt, që doktor Aslan Bajramit tja kompenzoj të gjitha pagat prej ditës që e ka larguar nga puna si drejtor të që këmë fës e deri në ditën e këthimit të ti në pun me kontrat të re. Por si duket, kryetaris farqa do të asfidoj edhe këtë akt vendim. A i so deklaroji se do të ashtrydzoj të drejtën e ti për të ankuar në këtë gjukat. Ka dhe një këshilë juridike brenda këti vendimit që në afat për 7 ditve mund të ankuarni në gjukatën e njëjtë dhe në instansat tjera më të larta. Këto janë qështje të sistemi të njëredik dhe ne do të i respektojmë të gjitha fatët njërë që të realizojmë vendimin që është marrë nga komisioni. Si për njësën një i faktin që të dy institucione për të valdit, po po e muhojnë të drejtën e juve për me largu nga puna? Pos, ka problem këto institucione, ka më shumë se dy institucione, nuk janë vetëm dy institucione, me ndaj që ne do të respektojnë procedurën dhe në marrën e vendimit prea. Qëfar do të bëni konkretesht? Do të bëjmë gjithë që na odhëzojnë kshilat juridike në fund të këti vendimi që nënkuptojnë edhe në të drejten për ankesë. Përveç gjukasit përmbarues nga gjukatat themelore, melore, ditë më par, një urdres për ta këthyre doktor Aslan Bajrami në pun, e ka dërguar edhe kshili pavarur në bikqyres i shërbjuezve civil të Kosovës. Por, pavarësisht avateve që kishte për këtë urdres, Komuna Ferizajt nuk dërmori as një hap në zbatimin e ti. Doktor Aslan Bajrami u largua nga detyra drejtorit me arsuetimet e drejtuesve komunal për keq përdorim të detyre zyrtare dhe keq menagjim të këti institucione me që rast ishtë ndërprer edhe mardhenja e punës në që